siguri të gjithëve ju ka ndodhur të përjetoni momentin e njohur si déjà vu. Duke e përkthyer termin nga frëngjishtja do të thotë diçka tashmë e parë. Ata që e kanë provuar e përshkruajnë si një ndjesi tipër familjare, rikthimi i diçkaje të përjetuar më parë në po të njëjtën mënyrë. Ndjesia është kaq e fortë sa pyet veten nëse momenti është real apo momenti përsëritur. Për shembull, ju udhëtoni për herë të parë në një qytet, futeni në një katedrale dhe papritur duket sikur brenda atij vendi nuk është hera e parë që shkelni. Jeni duke biseduar me dikë gjatë një darke e në një moment ju duket se po të njëjtat fjalë, po njëjta përgjigje, po të njëjtat lëvizje dhe mimika i keni parë të ndodhin. Fenomeni është mjaft kompleks dhe ka shumë teori të ndryshme se pse ndodh. Megjithëse disa e interpretojnë déjà vu në një kontekst paranormal, qasjet kryshkencore hedhin poshtë shpjegimin e déjà vu si profeci. Përkundrazi, ata e shpjegojnë si një anomali të kujtesës, pasi pavarësisht ndjenjës së fortë të mbajturit mend, koha, vendi dhe konteksti praktik i përvojës së mëparshme janë të pasigurta ose besohet të jenë të pamundura. Një janë dy lloje të déjà vu, déjà vu patologjike, e cila zakonisht lidhet me epilepsinë. Në këtë rast e zgjat shumë dhe shoqërohet me simptoma të tjera si halucinacione. Madje mund të jetë tregues i sëmundjeve neurologjike ose psikiatrike. Lloji tjetër është déjà vu jo patologjike, karakteristike njerëzve të shëndetshëm. Njerëzit që shohin më shumë filma, udhëtojnë më shumë, kanë më shumë premisa për të përjetuar një déjà vu. Sipas raporteve botërore, më shumë se 70% e njerëzve në botë shprehin se kanë përjetuar forma të ndryshme të eksperiencës déjà vu. Dhe më së shumti e përjetojnë të rinjtë, ndërsa me kalimin e moshës, momente déjà vu nisin të veniten.